Ai kameraman dhe operator se ta Luizi. Luiz, mos të sto, Luiz. Hajde, kush duhet të dalë? Kush duhet të dalë? Të gjithë. Am pyte, edhe të rjunë, që të të më, mos i qërë. Mikela, kush duhet të dalë? E, robe kjarën. Luizi. Tani kur... Okej, po ja vendimin e publikut. Publiku ka vendosur se konkurenti i parë që mund të vazhdoj qëndrimin në shtëpinë e Big Brother dhe garën për çmimin e madh është Luizi.